Kompania e nuk pranon të prononcojt lidur me deklaratat e Ministrisë e Ekonomisë, ku thuet se njërja në minirën e kromit në Bulqis ka ndodhur disa dit pasur dritë të nga kjo institucion për pezullimin e punimeve. Zëvëndës dretori kësa e kompanije Gensi Dhamo nuk pranon të komentoj deklaratën e Ministrisë duke u shpërur jashtë kamerës se nuk është në djeni të saj. Si pas Dhamo, situata e kryuar është te për delikate dhe se kompanija do të bëj publike qëndrimin e saj në ditët në vazhdimë. Në ndretori kompanisë koncensionare që ndronë që për ditës së djeshme në ambjentet e spitalit, ku po marrin ndi mjekësore dë minatorët e plagosur. A ka marrë për si për trajtimin mjekësor të të dëmtuarve, ndërkoj që për fajcu e si isaj u që ndronë pra familjarve të minatorve. Mete reagoi pas shpërthimit të ndodur në nivelin e 16 të minierës e bulqizës, duke deklaruar se kishtë lëshuar një urdër për pezullimin e punimeve në minierën e kromit. Ky urdër i siri si pas me të mbandatën 10 gusht, duhet të zbatoj dheri në vëni në gadishmëri punet të saj në lidhe me siguri në pun. Nga kjo institucion u ditur se një ekip pune me specialist ka shkuar në bulqiz ku do të verifikojt nëse punëtorit e firmës koncesionare e cërë ishin duke kryer veprime kundur urdrit edhe nga mete, apo ishin në minirë për riparimin e defekteve të konstatuara për shkakt në dërpreri së punimeve. Specialistët e Ministrisë e Ekonomisë të dhe Energjitikës endes kanë arritur të hynë në minirë për shkakt të nivellit lartë të gazit.